Macedonija po jafrotu të kryqit historik, fundi i potenciali mos marveshjes 27 vjeqare me Greqin, ka gjasa të tërhesh këtë vend më pranë bashkimit evropian. Shikues të ndëruar përshëndetje nga Praga, mirë se vini në edicionin e rito e ekspozes magazinës për jafshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Everiut është një përsaktor që në Maqedoni tash e sa javë kanë nxitur debat, polemika e madje dhe abuzime online. Këtë të diel, qytetarët e Maqedonisë do të vendosin në referendum nëse duan të jashtojnë këtë përsaktor emrin zyrtar të shtetit të tyre, duke e bërë atë Maqedonia e Veriut. Ja znam, deka në mnogu grajani... E di se shumë qytetar janë të shqetësuar nga kualifikuesi gjeografik në emrin ton kombëtar, por ne të gjithë e dim se kemi arritur një marrëveshje të drejtë, kemi arritur kompromis, kompromis të pranuar nga bota, kompromis që na lëviz nga ngërçi ku jemi. Maqedonia ka qenë bllokuar mjaft gjatë në Baltë, 27 vjet. Dovollo beshe za bodën e vokalta, Makedonia 27 godini. Ndryshimi i emrit është pjesë e marrëveshjes që Maqedonia ka arritur me Greqinë në muajin qershor. Për 27 vjet që kur Maqedonia ka shpallur pavarësinë nga ish Jugosllavia, Greqia i ka bllokuar përpjekjet e saj drejt antarësimit në NATO dhe Bashkimin Evropian, duke thënë se emri Maqedonisë sugjeron se fqinji i saj ka pretendime territoriale dhe kulturore ndaj një rajoni grek me të njëjtin emër. Shkupi tani duhet të miratoj zyrtarisht emrin Republika e Maqedonisë së Veriut për të dalë nga dekadat e amullis. Në përpjekje për të siguruar mbështetjen popullore për ndryshimet e nevojshme kushtetuese, qeveria e kryeministrit Zoran Zaev e ka thirrur referendumin me pyetjen a jeni për apo kundër antarësimit në BE dhe NATO nëpërmjet zbatimit të marrëveshjes për emrin. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev, në shkruasi i marrëveshjes për emrin së bashku me homologun grek Alexis Tsipras, ka thënë se referendumi 30 shtatorit është më shumë se sa një vot, është një referendum me dimensione historike, të njëjta me ato të vitit 1991, kur Maqedonia ka votuar për të ndarë nga ish Jugosllavia. Qytetarët tanë kanë zgjedhur vlerat evropiane, një Maqedoni evropiane. Sondazhet e opinionit tregojnë se një shumicë bindë se do ta mbështesë marrëveshjen për emrin në referendum, por betejë kryesore gjatë ditëve të fundit të fushatës është zhvendosur në përpjekjet për sigurimin e pjesëmarrjes së nevojshme. Pjesëmarrja prej mbi 50% do ta bënte rezultatin e referendumit ligjërisht të vlefshëm, që kjo të ndodhë nga 1.806.000 votuesit të regjistruar, duhet të votojnë mbi 903.000. Opozita kryesore e Maqedonisë, Partia Nacionaliste VMRO-DPMNE, e kundërshton fuqishëm marrëveshjen për ndryshimin e emrit, duke thënë se është kundër kushtetuese. Vetë presidenti i Maqedonisë, Gjorgje Ivanov, i cili shihet si i afërt me këtë parti, ka thënë se nuk do të dalë në referendum. Edhe me miratimin e marrëveshjes së dëmshme me Greqinë dhe ndryshimet kushtetuese, antarësimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian nuk do të vijë automatikisht. Korespondentja e Radios Evropa e Lirë, Zërjeta Hajro Jahjaga, ka bërë një anket me qytetarët në Shkup, duke i pyetur nëse do të dalin në votim të dielën. I shojmë bashkë përgjigjet e tyre. A do dilin në referendum? Po, patjetër do dalin në referendum. Që razmis? Po mendohem. A do dilin në referendum? Po, po, po. Pa, ne, nuk e di. Po, gjithsesi do dalin. Po, mendoj se do dalin. Po, patjetër. Gjithsesi. Pa tjetër. Da, da. Po, po. Ne ma diskutojmë në referendum. Nuk do të dalë në referendum, sepse konsideroj se gjërat që i sjell referendumi janë të dëmshme për ne. Vlaçë pështetni po nas. Da. Po. Da. Po, po. Po do dalmi. Ekspertët thonë se fushata e bojkotit nuk koordinohet nga një parti politike dominuese, por nga aktorë të shumë fisht, pa ndonjë kontroll qendror, që i përdorin mediat sociale për përhapjen e lajmeve të rreme. Këtë javë, Komisioni Transatlantik i Integritetit të Zgjedhjeve, grup që adreson në çështjen e ndërhyrjes së huaj në zgjedhje, ka thënë se ka zbuluar përpjekje të gjera online për të penguar pjesëmarrjen e votuesve në referendumin e së dielës në Maqedoni. Ka përpjekje të bashkërënduara për të penguar të drejtat demokratike të Maqedonasve dhe për të delegjitimuar votën e referendumit. Maqedonasi duhet të vendosin vetë se çfarë të ardhme duan për vendin e tyre,
tha përmes një deklarate Komisioni Transatlantik i Integritetit të Zgjedhjeve, i cili ka seli në Kopenhagë dhe në Washington. Ky komision ka theksuar se nuk e di origjinën e fushatës për ndërhyrje në referendum, por disa zyrtar perëndimor kanë drejtuar gishtin ka Rusia. Ka qenë sekretari amerikan i mbrojtjes James Mattis, i cili para vizitës në Maqedoni më 17 shtator, ka akuzuar Rusin për financimin e një fushatë të ndikimit për të minuar referendumin. Gjatë qëndrimit në Shkup, Mattis ka thënë se votimi më 30 shtator është më i rëndësishmi në historinë e Maqedonisë. Ne e kuptojmë zgjedhjen e ndërlikuar politike që ndodhet para popullit tuaj. Ne ju mbështesim juve, miqtan Maqedonas, që të flisni me zërin tuaj sovran dhe të ushtroni përgjegjësinë demokratike për të votuar. Qytetarëve të Maqedonisë mesazhin e njëjtë tani ose kurr ua kanë dhënë edhe liderët të tjerë perëndimor. Kancelaria gjermane Angela Merkel u ka bërë thirrje atyre që të dalin në referendum dhe të votojnë për të ardhmen euroatlantike të vendit. Më i drejtë për drejtë në deklaratat e tij ka qenë sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, duke paralajmëruar se pa referendum nuk do të ketë antarësim në aleancën ushtarake. Kjo është mundësi që vjen një herë në jetë për të bërë antar i plot i komunitetit ndërkombëtar me të gjitha përfitimet që kjo sjell. Por në anën tjetër të rrëfimit është Rusia, e cila e ka mohuar akuzat për ndërhyrje në këtë referendum. Për më tepër, ambasadori rus në Maqedoni Oleg Sherbak e ka akuzuar perëndimin për, siç është shprehur, presion të fuqishëm medial dhe psikologjik mbi votuesit Maqedonas. Edhe vetë kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka thënë se nuk ka dëshmi për ndikimet ruse, por historia e vonshme e Rusisë në rajonin e Ballkanit është e zymt. Në vitin 2016 ajo është akuzuar për përpjekje për të organizuar grushtet në Maltëzi, me synimin për të rrëzuar qeverin pro-perëndimore atje dhe për të penguar antarësimin e këtij vendi në NATO. Rusia ka mohuar përfshirjen, por e ka thënë hapur se kundërshton zgjerimin e NATO-s me vendet e Ballkanit. James McKay, i cili kryeson zyrën euroatlantike dhe të partneritetit global në NATO, ka thënë se një nga qëllimet kryesore të politikës së jashtme dhe të sigurisë së Rusisë është të kundërshtojë NATO në çdo hap. Për aq kohë sa ata mendojnë se mund të bëjnë telashe, ata do të përpiqen të bëjnë telashe. Në janar të vitit 2017, Kongresi Amerikan ka ndarë para për të luftuar fushatat e dezinformimit rus, përfshirë 8 milion dollar në mënyrë specifike për Maqedoninë. Para vizitës generalit Mattis në Shkup, zëdhënësi i Pentagonit Erik Pahon ka thënë se ndryshimi i emrit të Maqedonisë dhe afrimi i këtij vendi me aleancën e NATO-s do ta zvogëlonin ndikimin e Moskës atje. Antarësimi i Maqedonisë në NATO është një nga maktet më të këqija të Rusisë, ka thënë Pahon. Si të qoftë edhe nëse referendumi del i suksesshëm, kjo nuk do të thotë se ndryshimi i emrit të Maqedonisë është çështje e kryer. Marrëveshja duhet të ratifikohet edhe nga Greqia, ku koalicioni qeverisës është i ndarë rreth saj. Një parti e krahut të djathtë në blok është zotuar se do të votojë me jo kur marrëveshja të dalë para parlamentit në fillim të vitit të ardhshëm. Në veri të Greqisë ka pasur disa herë protesta në kundërshtim të marrëveshjes me Maqedoninë. Protestuesit atje e kundërshtojnë fjalën Maqedoni në emrin e fqinjit të tyre, duke thënë se me të u vidhet emri dhe historia tyre. Shikues të nderuar, kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni të ekspozes. Më shumë analiza rreth kësaj teme mund të gjeni në faqen tonë të internetit evropaelir.org. Për të reja të fundit na përcillni edhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Ekspozen çdo të shtunë në orën 22:45 mund ta ndiqni edhe në radio televizionin e Kosovës. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim javën e ardhshme.